Sa ishi Sali Berisha, Gramoz Ruçi, ma penguan vitin 2004, ma bllokuan, rinde e bëri për fatmir, e kanë votuar e quaj. Suksesi i dytë i rinis, dikush është shkatrimi sistematik i LSI-s. Po e shkatron çdo ditë. Ky mund të jetë suksesi i lindjes, nuk e di për Shqipërinë apo jo, por sigurisht për kjo është vërtet. Po e shkatron në mënyrë sistematike, kjo mund të jetë sukses. Cila mendoni se është marrëdhënia mes